Anthony Fauci ishte ekspert i lartë i sëmundjeve infektive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëndroi i shtruar për një javë në spital, pasi u infektua me virusin e nilit perëndimor. Ishte ekspert i ka deklaruar për gazetarët amerikan se ishte pickuar nga një mushkoj në oborrin e shtëpisë së tij, që me gjas i ka transmetuar virusin. Pas pickimit ai kishte ndjerë lodhje, ethe dhe të dridhura dhe u transportua me njëherë në spital, ku zbuloi se për çfarë bëhej fjalë. Sipas Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, 1950 persona të infektuar me virusin e nilit perëndimor shfaqin simptoma serioze, ndonjëherë edhe fatale. Si këshilltari kryesor për shëndetësinë i shtëpisë së bardhë, Anthony Fauci ishte fytyra publike e qeverisë gjatë pandemisë së COVID-19, një rol që e bëri atë një zë të besueshëm për miliona njerëz, por gjithashtu edhe objektiv të sulmeve politike. Ai u largua nga qeveria në vitin 2022, por në qershor u thirr përpara Kongresit për të dëshmuar si pjesë e hetimit shumëvjeçar të republikanëve mbi origjinën e COVID-19 dhe reagimin amerikan ndaj sëmundjes.